Dy ditë pasi kishin terrorizuar familjet e dy vëllezëve që ushin në fshatin Kropisht të Selenicës, në prangat e policisë kanë rënë 5 autorë të dyshuar. Alfred Shametaj, Ervin Dhima, Lulzim Elmazaj, Endrit Sinaj, Enerik Meçaj janë arrestuar pas një aksioni që ushtri në Selenicë në Vlorë. Këta persona fillimisht kanë shkuar në shtëpinë e njërit prej vëllezëve, Pronjo Çaushi, por nuk kanë mundur të çojnë deri në fund aksionin e tyre, pasi nuk ishte njëri në shtëpi. Nësa një ditë më pas, të veshur me uniformë si të policisë, të armatosur dhe me maska, ata kanë trokitur në derën e vëllait Fidel Çaushi. Era policia, çim polici, policia e shtetit. Ata si që policia ishin ajdutër. Në Roma policia. Me maska. Me armë. Ja të sulmoj policia e shtetit, thashë. Ishin maskuar. Po, po. Çfarë armë kishin? Pistoleta po. Pistoleta dhe radio dore. E radio Marsa. Më qelluan me armë ata se s'kisha çfarë do bëja. Me kytën e pistoletës. Po. Pas denoncimit, policia ka nisur aksionin dhe në cilësinë e provës materiale ka sekuestruar dy automjete. Automjetin e markës Benz, me të cilin u larguan autorët, dhe automjetin e markës Nissan, me të cilin u thonte shtetasi Alfred Shametaj, në momentin e kapjes nga policia. Policia po punon për gjetjen e armës me të cilin autorët do kryenin vjedhjen. Të pesë autorët akuzohen për veprën penale vjedhje me armë, e mbetur në tentativë kryer në bashkëpunim dhe mbajtje pa leje e armëve luftarake dhe municionit.